Përshëndetje të gjithëve dhe më vjen shumë mirë që sot më në fund e materializojmë edhe një tjetër program në funksion të ushtarakëve, të punonjësve të policisë dhe të mjekëve. Një program themelor për perspektivën e çdo vajze, djali, grua, burri në krijimin e familjes apo në nevojën për t'i dhënë një familje të re, mundësinë e një shtëpie që jemi të gjithë vetëdijshëm nuk është një mundësi e lehtë për ata që janë me paga të sektorit publik apo dhe të sektorit privat dhe që hynë në pagën mesatare të Republikës së Shqipërisë. Mbase ndokujt i ka rënë rasti ta dëgjoj këtë që do ritregoj, por besoj që ja vlen të ritregohet një epizod i jetuar përpara pak kohe me një djalë shqiptar i cili kishte mbaruar studimet e larta në Zvicër, mbaruar shkëlqyshëm dhe që kishte një ofertë pune nga një organizatë ndërkombëtare në Gjenevë. Dhe më kërkon të takim me mesazh në mënyrë insistuese. Dhe më në fund, duke parë gjithë insistimin, njëkohësisht duke e ditur që është një djalë që vërtet ka shkëlqyer në studimet e tij, gjitha mundësin të takoj pak minuta, edhe donte të ndante me mua dilemën e ti dhe donte një mendim nga unë, sepse më tha unë mund të filloj punë në një organizatë ndërkombëtare, edhe do kem një pagë 5.000-6.000 franga zviserane, por kështu si kanë ardhur punët në Europë edhe në Zvicër, është një pagë që me cilën mund të jetoj normalisht muajin, por në fund muajit mua s'po mbetet gjë. Dhe për më tepër, mundësinë që unë të krijoj një familje dhe të blej, të marr një shtëpi, të marr një kredi, e kam shumë të kufizuar me punën dhe me pagën që kam. E në ndërkohë, jam i të duar të kthehem në Shqipëri, sepse pavarësisht se do marr një pagë shumë të ulët në aspektin nominal, përsëri jetën e përmuajshme do ta kem normale dhe do të kem avantazhin e të qenit në vendin tim me familjen e tjetër. Dhe si përfundim, për të mos e zgjatur, unë i thash kjo nuk është diçka që mund ta thot kush, as unë dhe as njëri tjetër. Kjo është diçka që ti e vendos vetë. Dhe kur njeriu ka dilemën e madhe në mendje për të bërë zgjedhje të tilla, nga eksperjenca ime, e vë mendjen në atë off mood që vjet telefoni dhe pret sinjalin këtu. Sinjali vjen këtu. Kështu apo ashtu. Prit sinjalin tash edhe. Mbas pak ditësh ta sinjali më erdhi, unë do kthehem në Shqipëri. Pse e sjell këtë këtu? Sepse mendoj që kjo që po bëjmë sot është shumë e rëndësishme në këtë drejtim. Njerëzit cilët i përkushtohen
një karriere e cila është e lidhur me shërbimin publik. Përveç të tjerash, kanë nevojë të shohin perspektivën. Dhe unë mirë kuptoj të rinjtë që deri për para pak kohë e shikonin të vështirë perspektivën në policinë e shtetit. E shikonin të vështirë perspektivën në forcat armatosura. Sepse puna është jashtëzakonisht sfiduese, pagat ishin të atilla që nuk t'japin asnjë mundësi në një moshë të re të shohësh perspektivën. Dhe për këtë arsye, përveç rritjes pagave të konsiderueshme, ushtria jonë ishte ushtria më e keqpaguar jo e NATO-s, po edhe rajonit, dhe me diferencë. Sot është në nivelin më të lartë të pagave në rajon, nga ushtritë e NATO-s, dhe synimi ynë është ta çojmë në mesatarën e NATO-s. Pra, paga për ushtaragët do të vazhdoj të rritet në mënyrë të përvitshme, deri sa të mbrim tek mesatarja e NATO-s. Sepse kjo nuk është thjesht një çështje shpërblimi i atyre që janë në kulmin e karrierës, që kanë vite të tëra në ushtri, po është një çështje perspektive për të rinjtë, që duhet t'i shohin forcat armatosura, jo vetëm si mundësinë për t'i shërbyer atdheut, edhe për të pasur një punë që i përmbush, por edhe mundësinë për të pasur një perspektivë të sigurt. Njerëzit që angazhohen forcat armatosura nuk mund të lihen që të mendojnë çfarë do bëhet me mua më vonë, si do jetë jeta ime në pension, a do kem unë mundësinë që të kem këtë apo atë, por duhet ju garantohet kjo. Dhe për këtë arsye, e njëta gjë vlen edhe për forcat e policisë patjetër. Ky program i dhënies së kredive për shtëpi, për të gjithë ata që kanë familje të reja, me të gjitha interesat e marra përsipër nga shteti, është një program që faktikisht e bën plotësisht mundur atë që pak të program është e pamundur, që të marrin një kredi dhe blejnë një shtëpi. Sot interesat bankare janë mbi 6%. Janë shumë për dikë që ka vetëm një pagë. Dhe për më tepër, nuk është e lehtë për bankat që ta japin këtë kredi duke pas parasysh perspektivën. Ndërsa, duke pasur këtë kredi me asnjë interes, ndryshon krejtësisht panorama. Dhe nga gjithë llogarit që Ministria e Financave ka bërë, është shumë e qartë që ky është një program fitus për të gjithë ata cilët përfshihen në këtë program. Ne kishim 300 kuota këtë vit, por i vërtetës është hera e parë. Procesi vetë ka pasur disa problemet natyrës burokratike, çështje dokumentash, plotësimet pa rregulltat dokumentave etj. Etj. Por është vetëm fillimi, edhe ne, edhe aplikantët do të mësojnë nga ky moment i parë, dhe vitin e ardhshëm, ne do vazhdojmë me dhënien e këtyre kredive, do të kemi mundësinë që ta zgjerojmë numrin, dhe do të ketë mundësi për të gjithë ju në këto kategori, ndërkohë që ne po shohim edhe zgjerimin, që të bëheni me shtëpinë tuaj.
E njëta gjë vlen për mjekët, sepse dihet botërisht që mjekët sot janë një gjah I dëshiruar nga të gjithë për arsye të rënjes së numrit mjekëve në përgjithësi në Europë, gjë që vjen si rezultat I studimeve shumë të shtrenjta për mjekësi në Gjermani, për shumë. Dhe për shkak se studimet në mjekësi janë shumë të shtrenjta, numri po vjen duke u zvogëluar, sepse nuk është më Europa e përpara 10 viteve. Është një Europë tjetër, me probleme ekonomike dhe financiare të konsiderueshme. Ndërkohë që në Shqipëri, studimet janë thuajse falas. Thuajse falas. Por nuk janë falas sepse kushtojnë aq pak. Janë falas sepse është qeveria që paguan koston e studimit të mjekëve dhe studimeve tjera, po po flasim për mjekët. Dhe për mua është e paimagjinueshme që student të mjekësisë të refuzojnë, madje të bëjnë dhe protesta, që t'ja kthejnë këtij vendi dhe këtij populli për një periudhë kohë të shkurtër këtë investim shumë të madh, sepse qeveria financon studimin e mjekëve për të shërbyer për shëndetin publik të Republikës Shqipërisë. Qeveria Shqipërisë nuk financon studimin e mjekëve për t'i shërbyer Republikës Federale të Gjermanisë. Dhe natyrisht që nëse dikush nuk dëshiron ta marrë në konsiderat detyrimin sipas meje human, patriotik, profesional, si doni quajeni, që për disa vite mbas studimeve të shërbej në spitalet e Republikës së Shqipërisë dhe t'ia kthej këtij populli investimin që ky popull ka bërë për studimet e tij, atëherë duhet të paguaj tarifën e plot të studimeve dhe pastaj të shkoj në Gjermani, të shkoj ku doj. Dhe tarifa e plot, ajo që është vendosur nga rektorati, nuk është ajo e vërteta, për sëri. Po këtu nuk dua të hysë, se këto janë problemet e autonomisë. Dua të shtoj që për ne është shumë e rëndësishme dhe për mjekët e rinj, që përveç pagave të krijojnë perspektivën. Kështu që dhe për mjekët që krijojnë familje të reja apo kanë familje të reja, ne do të përdorim këtë instrument në mënyrë që të kenë mundësi të blejnë shtëpinë dhe të kenë mundësi që të jetojnë në shtëpinë e tyre. Vitin e ardhshëm, në mes të vitit ardhshëm, paga mesatare në sektorin publik në Shqipëri do të jetë 900 euro. Dhe nga ana tjetër, e tha Ministri I Financave, këto që po bëjmë sot, nuk janë gjëra që ne nuk donim t'i bënim më parë, por këto që po bëjmë sot janë gjëra që sot mund t'i bëjmë, sepse e kam thënë në mënyrë të përsëritur prej vitesh, duhet të zgjerojmë mundësit në mënyrë që t'ju japim të gjithëve më shumë mundësi. Dhe zgjerimi I mundësive vjen si rezultat I fuqizimit të ekonomisë dhe të financave. Nuk vjen si rezultat I dëshirës. Nuk ekziston kryeministër dhe nuk ekziston qeveri në botë që të mos doj të rris paga, të rris pensione, të rris mbështetje për njerëzit. Jo çdo vit, po çdo javë. Nuk ekziston. Por ne na duhet që ta bëjmë këtë pa
goditur themelet e ekonomisë, pa e kthyer vendin në një piramid të re. Dhe për këtë arsye, ka qenë vështirë, është dashur durim, dhe sot jemi në një fazë të re të ekonomisë së vendit, të financave të vendit, dhe në një fazë kur kemi disa mundësi më shumë, por duhet vazhdojmë të zgjerojmë këto mundësi. Dhe është e sigurt që këto mundësi duhet vazhdojmë të zgjerojmë, dhe po e përmbyll me këtë për të thënë që kush investon për Shqipërinë, dhe kush investon për të ardhmen e vetë në Shqipëri, bën një investim fitus, kjo është e sigurt. Kjo është e sigurt. Krahasimi i tabelës pagave midis Shqipërisë dhe Gjermanisë, kur vjen puna për të bërë zgjedhjen të shërbej këtu, mjek, apo të shkoj atje, të shërbej këtu ushtarak, apo të shkoj atje të bëhem murator, të shërbej këtu si punonjës i policisë, apo të shkoj atje edhe të marë një punë krau, është një krahasim gënjeshtar, totalisht gënjeshtar, sepse vërtet ka i diferencë shumë të madhe. Por ajo paga shumë më e lartë në Gjermani, kur krahasohet shifër me shifër, nuk ti tregon të gjitha. Ajo nuk të tregon asë se sa taksa do të të marrin nga ajo pagë. Ajo nuk të tregon asë se sa sigurime shoqërore dhe shëndetësore do të marrin nga ajo pagë. Ajo nuk të tregon asë se sa do të hanë nga ajo pagë kostot e transportit. Ajo nuk të tregon asë se si do jetosh me atë pagë. Dhe prandaj, në fund të muajit, rezultati është që jeton në një vend huaj, punon në një pozicion, dhe në këtë rast flas për ushtarakët apo flas për punonjës të policisë, dhe në një punë që s'është puna më e mirë që ti mund të bësh, sepse në vendin tënd mund të jesh gur i rënd në vendin tënd dhe të bësh punën nën uniformën e shtetit dhe në dy uniformat e nderit të shtetit, dhe rezultati është minimal. Thënë gjitha këto, ky program është hapur, ky është një program që do të vazhdoj vitet të tëra, sepse kredit që ju do të merni do të jenë me një afat shumë gjatë, dhe interesi do të paguhet nga shteti. Gjë që është një arsye për të bërë thirrje të gjithë të rinjve që e shikojnë me hezitim, edhe pse mund ta flas për ata që e kanë dëshirë. E shikojnë me hezitim për fshirjen e forcës armatosur, e shikojnë me hezitim për fshirjen e forcës së policisë. Që kjo është rruga. Kjo është rruga më e mirë dhe më e sigurt. Dhe është rruga që përveç të tjerash të jep më shumë qetësi të brendshme. Se sa të jetosh në një vend huaj, ku mund të ketë shumë gjëra, shumë më tepër gjëra se këtu, po 99% e atyre gjërave që janë më shumë, ti as nuk i prek dot, as nuk i afrosh dot. I shikon, siç shikon një vitrinë të një dyqani ku nuk futesh dot, sepse çmimet janë shumë klarta. Ndërkohë që këtu, më e mira është e gjitha përpara. Duhet të gjithë ta kuptojnë dhe ta besojnë këtë. Shqipëria nuk ka asgjë tjetër përpara përveç se të shkojë më lart, më lart, më lart, më lart. Sepse Shqipëria ka dalë
nga rrethi vicios dhe nga një hap para, dy hap para mbrapa, një hap para, dy hap para mbrapa, një hap para, dy hap para mbrapa, dhe mjafton të shikoni lekun. Shikoni lekun sot. Se të tjerat mund të merren me dyshim, se disa thonë shu, disa. Shikoni lekun. Lekun nuk e forcojnë as fjalimet e mia, as vendimet e qeverisë, as planet e partisë. Lekun e forcon ekonomia. Vetvetiu. Dhe sot, kush merr një pagë minimale, që është dy fishi i pagës minimale që ne gjetëm, nuk merr 400.000 lekë, merr 400 euro. Dhe nuk ishte 400 euro, 400.000 lekë për para jo shumë kohë, për para jo shumë kohësh. Që do të thotë që gjitha këto janë arsye për të pas besim. Për janë arsye për të pas shpresë edhe më të madhe tek të jetuarit në këtë vend. Dhe me që jemi në prag të festave, ku e gjen në Gjermani? Ku e gjen? Kohën, vendin, për të pirë një kafe dhe për të bërë lloj-lloj muhabetesh e për të marrë për gojë gjithë dynjan. Shqip. Ku e gjen? Është pjesë e jetës, është pjesë dhe po mos ishte një pjesë e ëmbël e jetës, nuk do ishin kafet plot. Nuk do ishin kafet plot. Që mos flas pastaj për ata që kafe në pëlqenë turke. Ku e gjen? E një parë kafe në Gjermani si është? Lëngë gështenjash. Lëngë gështenjash. Kështu që nuk jam tani, s'po them, Gjermani është vënd shumë i bugur, aq më tepër që të shkojmë dhe për finalet e kampionatit Europian, po flasë për perspektivën. Po flasë për perspektivën dhe po flasë me shumë besim, sepse kam besimin pasuar të gjërat që shoh për dit, të gjërat për cilat punojnë për dit. Punojnës e policis, kanë vite që duhet marrin shpërblimin, kompensimin, apo mbështetjen për ushqimin. Ka vite që duhet të bëjmë. Sot, sepse problemi nuk është ta bësh një herë, e tja o heqës pas. Problemi është kur e bën, ajo është aty dhe vazhdonë. Ata të gjithë do marrin kartën. Do marrin një kartë dhe me atë shumë që do të derdhe të gjithëve në bankë, do shkojnë të blejnë ushqimet dhe ushqimet do t'i blejnë më lirë se atyrat, sepse Ministri Financa, Ministri i Brëndshëm dhe ekipi i tij kanë bërë negociatat me supermarketet ku shkojnë blejnë ushqimet dhe kush do shkoj me kartën e punonjës policisë do të blejt çdo gjë më lirë se sa të gjithë tjerët që shkojnë blejnë në po atë supermarket dhe po ato madhre. Por, t'jeni të sigurt, viti po mbyllet, viti i ri po vjen dhe s'kemi parë gjë akoma. Faleminderit.